kam thënë dhe ditë më parë, që ky trofe është fruti i vitit kaluar, sigurisht që jemi pjesë e ekipit kampion, dhe kjo të jep mundësi që ta nisësh direkt sezonin me një luftë për trofe, kështu që është një ndeshje e rëndësishme për ne. Superkupa është një trofe që klubi do ta synojë, dhe ekipi është gati për ta për të mundur që ta fitojë këtë. Sigurisht është ndeshja e parë për mua zyrtar, është pak sa emocionuese sepse vit direkt para një muaji kam qenë në fush dhe tani jam stol. Sigurisht që po ta kapet pak nga ana sportive Laçi ndiset pak më i avantazhuar sepse ka luajë të katër ndeshje zyrtare, kurse ne kemi qenë kuadër në përgatitjeve dhe kemi bërë vetëm ndeshje miqësore. Por do të thoya që Laçin nuk e kemi studiuar aq shumë sepse për vetë faktin që ka ndryruar dhe trajner, dhe sigurisht ku ndryshon trajneri, komplet fizionomia e lojës ndryshon. Sigurisht që kemi informacion për Laçin, për lojtarët e caktuar, po për mënyrën si luajnë dhe si vendosen nuk kemi informacion sepse thash edhe pak më parë që ka ndryruar trajner dhe është komplet ndryshe. Ne kemi punuar, kemi një muaj e ca që punojmë, jemi shumë të kënaqur nga përgatitjet dhe besoj se jemi gati për ndeshjen e nesërme. Në momentin e caktuar që skuadra do të ndryshojë fytyrë, do të ndryshojë skem, sepse skema ndryshon varësisht lojës dhe varësisht kundërshtarit. Kemi bërë disa ndryshime, por do të vazhdojmë me atë klasikën tonë, kështu që s'do të ketë ndryshime. Vetëm më dyshi është Leo Abazi, sepse dje ka qenë në gjendje jo të mirë shëndetësore, për fat keq na u dëmtua edhe një maga 3 ditë para ndeshjes. Kështu që këto do të jenë ato më dyshjet tona, por për skemën është ajo klasike. Jo, unë thash edhe pak më parë që është ndeshje e rëndësishme, është trofe, dhe ne përfaqësojmë një klub që në 8 vite ka marrë 10 trofe, kështu që do të hyjmë në fush për ta fituar ato trofe. Jo, kurse si nuk është mbyllur. Ne këto ditë presim edhe dy lojtarë tjerë dhe besoj se punë ditë shumë shpejt do të bashkohen me klubin dhe do të besoj se aty pasaj mërkatë e në që vëtë mbyllur.